Tani kur provokimet e Serbisë dhe siguria e përgjithshme e Ballkanit nga zhvillimet e fundit shihet se ka një brishtësi. Kjo brishtësi, sipas analistit për siguri Behar Selimi, vije nga fakti se Serbia dhe politika serbe ende aplikon moton nëse humbë në luftë fiton e paqe. Ai duke folur për sigurinë e Republikës Kosovës tha se mendoj se aktualisht gjendja është e mirë e sigurisë, pavarësisht se patëm disa veprime politike dhe diplomatike të Serbisë të cilat e kërcënuan e sigurinë e përgjithshme. Mirë po mendoj se për një kohë funksionimin dhe bashkëpunimin në sektorin e mbrëmshëm për siguri me NATO-n, territori dhe integriteti i Republikës së Kosovës është shumë i sigurt. Mendoj se aktualisht është niveli mirë i sigurisë, pavarësisht që patëm zhvillime të politike serbe që u manifestuan me disa veprime edhe politike edhe diplomatike të tyre me cilat u kërcnua siguria. Me gjitha të, mendoj se përsa kohë që funksionojnë në bashkëpunim sektori brendshëm i sigurisë dhe NATO janë përmes KFOR-in Kosovë, mendoj se territori i Kosovës, integriteti territorial është i sigurt. Pas ka qenë lëvizje të ndryshme politike, zhvillimet politike që ishin dhe ato që do të jenë kohë pas kohë e kërcnojnë sigurinë. Fakt, brishësi ka në sistem të sigurisë, brishësi ka për shkak të zhvillimeve të Serbisë, politike serbe, e cila vazhdimisht e atakon rendin tonë kushtetus, duke qenë se ata akoma nuk janë pajtu se Kosova është e pavarur. Prandaj, përsa kohë që ata vazhdojnë të kenë disponim politik armiqësor dhe përsa kohë që nuk e njohin Kosovën si shtet të pavarur, ne kemi arsye që të konsiderojmë sistem të brisht, përkatësisht siguri të brisht. Mirë po, në anën tjetër, sistemi ndërkombëtar i sigurisë Kosovë dhe ai vendor janë me kapacitetet plota të gatshme të përballen me çfarë do përpjekje për të cenuar integritetin territorial. Fundja, mos harrojmë se asnjë territor histori të njerëzimit që ka qenë mbrojtur nga NATO-ja, askush s'ka mund t'ja marrë. Me këto kapacitete tona mendoj se jemi në gjendje të përballemi me të gjithë propagandën serbe. Mirë po, tashmë pala serbe po fillon të kuptoj dal nga dal se nuk jemi në vitet e 90-ta, ka potencuar Selimi. Ajo çka mund të ndodh dhe ajo çka në fakt ka tendenca nga Serbia të ndodh është që të përmes aksioneve ndryshme politike rendi ynë kushtetues, shteti ynë të duket i brisht, të duket i dobët, prandaj edhe siguria të duket e dobët, në mënyrë që ata të arrijnë disa qëllime. Njëri prej qëllimeve tyre kryesore është që Serbia të mbetet në Kosovë përmes minoritetit serb, i cili sipas përpjekjeve tyre do duhet të ishte element i rëndësishëm, e që ne në fakt e kemi bërë element rëndësishëm. Pra, çka na prish sigurinë tonë, është gjithmonë tendenca e Serbisë që të destabilizoj Kosovën nga brenda, që Kosova duket shtet i pa mundshëm, shtet i dështuar, në mënyrë që së paku veriu i Kosovës të marrë një status tjetër, kurse së shumti edhe shteti jonë të destabilizohet. Në gjithë atë, unë besoj fuqishëm se politika jonë shtetërore dhe misë tonë ndërkombëtar nuk do të lejojnë një diçka të tillë, kurse ne si politikë, si sistem i sigurisë, me kapacitetet tona mendoj se jemi të gatshëm u përballë. Prandaj unë me gjithë atë e shoh me optimizëm, paçka që në javët në vazhdim pres akoma edhe më shumë propagandë serbe në raport me sigurinë në Kosovë. Kurse unë kam një siguri se takimet e fundit në Bruksel gjithnjë më shumë po e vetëdijsojnë Serbinë dhe po vetëdijsohet edhe faktori ndërkombëtar se Serbia ishte trazues i Ballkanit. Duhet besoj se takimi i fundit në Bruksel sikur i ka qetësuar pak palën serbe, sepse pala serbe e kuptoi se megjithatë nuk mund të bëjnë lojrat e viteve të 90-ta, sepse tani çdo gjatë dihet në botë dhe dihet se kush e ka destabilizuar Ballkanin dhe kush është i prirur që të përpiqet për destabilizim Ballkanit në emër të interesit ekskluziv nacional serb. Tendencat e tyre po shihen edhe në raport me Bosnjën, edhe në raport me Kroacinë, domethënë nuk janë vetëm në raport me Kosovën. Dua të them se Serbia ka një plan nacional, i cili fatkeqësisht te ne nuk është marrë shumë seriozisht. Në vitin 2012 ka një plan, sipas cilit atë që e kanë humbur me luftë, ata përpiqen ta fitojnë me pas, pa e përjashtuar luftën speciale në kuadër të secilës është propaganda, janë përpjekjet për destabilizim të shteteve në rajon, domethënë jo vetëm Kosovën, po ata nuk do të kënaqen për atë sa kanë mundësi me e luftu për interesin e vetë nacional, i cili fatkeqësisht është ekskluziv dhe i përjashton interesin e kombeve tjera në Ballkan. Përderisa i mendon se tashmë siguria e përgjithshme në Kosovë nuk është aq e keqe.